Na krijon një skenar tjetër, veçanërisht duke pasur parasysh gjithë mesazhet që ka marr specifikisht ditën e sotme. Më lejo Gjokutaj të mirëpres edhe një koleg tuaj Arben Langozi për një pyetje në fakt që do doja ta shmangja t'ia bëja përfaqësuesit ligjor të Sali Berishës edhe për efektin mediatik që mund të ketë. Ndaj po e filloj nga Langozi. Mirëmëngjes Langozi dhe faleminderit që pranove ftesën. Çështja është, nëse Sali Berisha me ato rrethana që përshkroi zoti Gjokutaj sot vendos të dalë në rrugë. A e shkel ligjin? Çfarë ndodh? Si mund të reagojnë palët? Me palët në kuptoj ato politike dhe juridike. Tani, qëllimi i shkeljes të ligjit, nëse zoti Berisha do dilte nga arresti i shtëpisë ku ai është duke vuajtur, pa dyshim që do filloj një procedim penal i ndarë nga ky që është, dhe është vepra penale e largimin nga vendi vuajtjes dënimit, që dënohet me gjobë deri në 5 vjet burgim. Po për shkak të rrethanave dhe kushteve dhe moshës së zotit Berisha, nuk mund të kryet arrestimin në flagrancë si ti. Pra, nuk mundet që policia gjyqësore me iniciativë të bëjë arrestim, por njëkohësisht dhe një mas arresti tjetër nuk mund të vendoset kundrejt zotit Berisha. Madje unë e kam pritur me kohë që zoti Berisha, sidomos protestën e fundit që ishte madhështore, 11 korriku po thonë. Kisha bindje se ai do të dilte dhe do ta thyente këtë mas arresti, sepse nuk mundet që të ketë pengesa ligjore ndaluse ose shtrënguese të tjera më të rënda se kjo që është, sepse janë dy procese të ndara. Procesi i parë që është duke u hetuar me procesin tjetër, pra kemi dy procese të ndryshme paralel. Dhe për këtë arsye unë jam i mendimit që zoti Berisha ka një qëllim pozitiv dhe nuk është se ai po largohet nga vendi vuajtjes së dënimit me qëllim që të largohet ekzekutimit të vendimit, por ai është përfaqësuesi i një populli dhe mendoj që nuk ka konsumuar element të veprës penale të largimit nga vendi vuajtjes dënimit, sepse ai nuk është po i shmanget drejtësisë dhe po largohet me qëllim. Ai do dalë aty në përfaqësi të një komuniteti që i kanë besuar atij opozitën, dhe për këtë unë mendoj që ai patjetër duhet të jetë pjesë e daljes nga aty, se ka një komunitet, ka rreth 1 milion vetë që e mbështesin dhe duhet që ti përfaqësoj ata, se nuk mund të përfaqësohet nga pallati, nga maja e pallatit. Me vërtet ai e ka respektuar ligjin deri tani, por unë kam qenë i mendimit që në fillimet e tij ai padyshim duhet të kishte dalë dhe duhet ta kishte përfaqësuar popullit, sepse qëllimi nuk është ai të kryejë vepër penale, është përfaqësimi i një komuniteti. Dhe mendoj se nuk do të ketë pasoja më të rënda se kjo që ka aktualisht. Gjokutaj? Shiko, kamion, sepse unë isha në vëjë duke e shpjeguar, gjitha të e shpjeguar dhe zotit Langozi. Shiko, Flavio, unë thash që në kuptim të ligjit zotit Berisha nuk është i arrestuar. Pra i bie që, shiko... Po një fjali e tilë më detyron të ju pyës, mund të dali sot? Nëse në kuptim të ligjit nuk është i arrestuar?